Jemi në një transmitim të drejtpërdrejtë, faleminderit edhe një herë gjithë juve që reklamoni, pothuaj që minutat e fundit po mbriti. Serian, mirë se erdhe. Mirë se erdhe gjitha. E di që është hera e parë që je vetë. Po, vetë, po. Për hajr. Faleminderit. Qysh po doket tash hera e parë pa Adrianin edhe kanga e parë vetën solo? Jo, s'jam vetë, Adriani vetëm brapa kamerave që është, se kështë... Përshëndetje. Se kështë njëjtë. E ki pas vështirë? A je do i knaqën? Qysh ka shku kanga? Kanga ka shku shumë mirë, kena punu me Adrianin shumë kohë dhe kena punu me shumë zemër. Me shumë zemër. Është kanga solo e para, kështu. Po, e Propi para. me videoklip, edhe e para është diqysh ma e merr ma me vullnet, ma me zemër, ma me shpirt, më ndoket me punu. Ke, a e ki pa krejt komplet që është doket videoklipi? Po, e kom pa. E ki pa, ata shojmë edhe që tash. Hajde, shojna. Okej, për shikuesit ekskluzive këto. E di që don vresh me fytyr. Nuk ka punë e madhe mos me thu që s'don. E di që don, don edhe mirë. Tri, të i ri, e që ta daja kanë. Jo, kom hongër dajak për pali dhe pa ja prek qikën ati babës më kare. I me shoqe e ki pas. Ja, po, me shoqe. Florian, jam kureshtar me ditë, se edhe kanë pyt, dhe me thonë, pse edhe në spot çantën, edhe se në kjo se i çantën, çka kina çantë? Nuk kallzoj. Nuk kallzoj. Me vetë kureshtar për të miliona. Vetëm ti kom të kallzua mas emisionit. Okej. Florian, qysh më doket tash pa, dhe me thonë, pas gjithë atij suksesit me Ardian Gaxhën bashkë edhe tash vetun, a thu që ka me pas suksesin e njëjtë, kanga ka më pëlqy mjaft? Nuk e di, po më rëndësi për mua është për shembull videoklipi më koni mirë edhe kanga e mirë. Kështu për suksesin, nuk e di, po ma zët kom ty me siguri suksesin. Ma zët kom ty. E di që besoj dhe uraj që keme pas suksesin, ka mund dëgju kanga, kanga ritmike, kanga e mirë, ta më për të një gjera, gradualisht ja ki fillu të urit, të urit, të urit, edhe me kalu në pjesë tjetër. Zemër, unë po të uroj gjitha të mirat, po të uroj shëndet, edhe të priftë mbara aty. E di që kur e ki gaxhën mbrapa gjithmonë, nuk len asnjë minutë vetën. Ju prapë se prapë, edhe pse kangën vetën, edhe gaxha duhet vetën, edhe ti vetën, ajerë prapë të shiva më këtë bashkë. Qa kemi jeton krejt atyre që të kanë shiku edhe që e kanë pa, e kanë minzi, e kanë prit videoklipin? Po shpresoj që kom ju pëlqy videoklipi, i përshëndes shumë edhe i du shumë, edhe kisha po të qef një përshëndetje të veçantë për lavin tem që e ka sot ditëlindjen. Hajde më urime. Ja uroj Shumë urime për ty, shumë urime për ty. Faleminderit. Inshallah edhe shumë vite tjera. Faleminderit, faleminderit. Okej.